Olta i shprehet Teas, publiku është budala. Kjo frazë e Olta Gixharit është bërë virale në rrjetet sociale ku është përndarë pafundësisht shumë. Jo vetëm kaq, por publiku që e ka pëlqyer, admiruar dhe e ka çuar Olta Gixharin deri aty ku është sot, është ai publik që ka qenë i mençur deri dje, por sot që ka bërë budalla. Por ky publik budalla mund të bëjë që Olta Gixharit të zbresë shkallët 1-1 dhe të zbresë në fund të Humnerës. Publiku nuk është budalla, publiku është ai që vendosë se cili nga personajet është apo jo i drejt në Big Brother, VIP Albania apo kudo tjetër.